Ky është një mision që nuk mban erë. Sot nuk është hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. Një debat i rëndësisë së lartë, Blerina, është çështja nëse quhet ose shqiptohet flamur apo flamur. Po nga të lindi kjo? Po dëgjoj reklamën dhe përdorshin të dy variantet, zëri i një nga ato reklamat, zëri pa, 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 pa. Kudiun, zëri i reklamës, narratori thoshte flamuri, kudiun. Kurse personazhi vet brenda që ishte duket duhet të jetë ai boksieri. Pa. Marku thoshte flamuri, ja dedikoj flamurit. Pa. Tani unë gjithë jetën kam përdorur flamuri. Pa, edhe unë. Po në poezi në himn kur këndohet himni. Pra, në himn thua ti është mos ta kanë mësuar gabim se nuk mund të, si mund të ketë dy tekste të ndryshme njëta fjalë në shqip. Po, nuk e di tani, nuk di ta shpjegoj, por flamurit të përbashkuar, okay, apo rreth flamurit. A ka, a mos vallë ai që ai që na ka mësuar, ai që ka thënë i pari, që ka kaluar i pari theksin tek rrokja e parë, te flaja, te flama e shkret. A mos vallë ai ka qenë ose mos njohës i shqipes, ose ndonjë thuthuq, ose ndonjë njerëz me probleme shqiptimi. Unë besoj që ne kanë gjetur të gjithëve këtë. Të gjitha këto dyshime do të zbehen kur ne të mbrim në gërmën F të fjalorit, që ti ke zgjedhur të lexosh. A mos do duhet i Blerina që unë shkoj direkt te F-ja vetëm për të zgjedhur këtë episod. Ti shko direkt te flamu. Po tjetë. Atëherë më jep pak kohë sepse kam përpara në mënyrë të digitalizuar fjalorin e gjuhës sot me Shqipe. Po nuk ka aty search. Ka, po nuk i besoj searchëve të këtyre unë. Okej. Okay. Po ja ta kërkoj. Flamur, topi, jo, s'është topi. E shumë po kërkoj. Për këtë flamur, po. Ku e ka theksin? Më duket jo, prit një sekond, pëllumbesh. Jo, pse shkoha te pëllumbesha unë? Dash ka pak kohë, dashur Blerina, që të gjendet. Po pra. Eksaktësisht se ku është theksi. Jo, ku është fjala se më dalin gjithë flamujt, sa herë që përmendet fjala flamur në fjalor. Kështu që po e lë për momentin, po më kujtohet ta gjej në një moment tjetër. Pra se si është në fjalor shqiptimi. Pra se si thuhet theksimi i fjalës flamur. Pra ka theksin ka rrokja parë, po ka rrokja dytë. Ke shumë.